Me të jep këshilli bashkiak Po. për atë Po e gëzoj unë dëshminë. atë. Po pra, që e ti e gëzon. Ky është ai që e gëzon. Ky e ka të stërgjyshit, me atë ti bën projektin e linjës përpunimit, merr mbështetjen dhe faktikisht edhe bankat ty të mbështesin, sepse është njësoj sikur të jetë prona jote. Transaksioni bëhet me 1 euro, pra ti thjesht paguan 1 euro simbolike për ta marrë dhe ndërkohë ti vazhdon procesin pastaj me 20-20-ën deri kur ta bësh komplet tëndën. Por faktikisht ajo është e jotja. Të kuptova. Dhe të jep mundësi të kesh akses në tek banka, sepse e garanton shteti. Atëherë Tropoja s'pas ka qa pret mo. Tropoja priti shumë gjatë derisa e kuptoi më burr, tash që e ka kuptu Tropoja ka mbaruar e punë tash Tropoja vetëm përpara, nuk diskutohet e muhabet. Jo, falenderojmë për mbështetjen. Se kur të kam taku për herë të parë ishe me xhup blu. Sot je tjetër. Edhe se jo, ti se ke menu, po syri, edhe syri vet e kupton nga është drita.